Ciao Bonnie, dimmi. Ciao a tre. Unium pronoriri i channelit Gencos TV. E complicit channel prei mezzit. Mezzi cavendos. Me scumpenzion. Cestu cece une. Convendos. Cash mi ep nimilion dolore. Per chat channel come può chat channel pitch to hit un chat to pitch to hit un chat to come posso ingrite automaticist jas zakonist abnormale basti sai videos c'è you can me po se chio video come posso passion like a plus passion a plus like a falni që po më përzije që shtu që gjuha se unë vi nga një ishu shumë largë prej këtuhit që thiret qaqko YouTube-ja në gjuhë Shqipe nuk ka ma bukurosh sikur une këqyrni krej qanolet përjashtim edhe mecit i kum kalu të gjithë. Unë jëmë youtuberi ma i bukur i të gjitha kohreve, që është që unë e kum jo bo juve ditën ma të mirë, ma të gëzume, me tonat mira. Ju dua, ju donë pronari i ri, i Game Cost TV-s. Hajde, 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 hajde ko. Unë jam pronari i ri Game Cost TV-s, kush je ti? Njëm Hamza. Ti je Hamza. Më fani, u habita. Nuk jam une më i bukri i youtuberave shqiptarë. Ky është se u habita pak parë. Qaj Mos ki vesh, meti. i une e kumble këtë channel për i mecit 1 milion dolarë. E ku kështë që meti, bro? Meci edhe shpinë e krejt, a i u shku tjetër ka. Qa Qysh? i ki vesh qëto pijame? Ha! Pijama men! A e din ti kush jam une? Une automatikisht këtë channel Game Cost TV kome rrit pritshtujt, a pshe pritshtujt Po? me njerë qëtu kome orë ngritja. Qështu që? Ngritja shumë e madhe. Tu Ani? thy të gjithë rekorde. Ti, djallo, mundesh me ongrë shpulla. Oh! Rritë tu qësh, a ki ti channel të ndin? Po? Sa peshat qanelin? 50 milion. 50 milion. A bët me tajap këtë mahus pa kabël. Oh! A peshe, a din se deshta me ta bu një reklam që tu qesh shpejt, apo kupton, me ta bu një reklam që tu për me të pas ngritje qaneli jëtë Minecrafter, ha? Po? A peshe që shi di unë e krejt. Unë i di krejt, ti unë kësha pijame, qka janë të shtrumfa, qka janë të buba. Ha! Qëri 1 milion euro, shko blej pijame tjera. Qëri, sa po bojmë pijame? 5 milion. Meri 20 euro edhe blej pijame të reja. Hadi Ik. tash ik. Shok, ky do t'i blen pijame të reja me 20 euro. Ju përshëndes tonve. Ngritja e fillon meri herë. Ngritja, ngritja.